Ndryshimet në policinë e shtetit tashmë kanë kaluar në një tjetër nivel, pas largimit nga detyrat e drejtuesve kryesor. Në radhën e ndryshimeve kanë qenë shefat e komisariateve të Tiranës ku janë ndryshuar 6 drejtues nga 7 që kanë në strukturë kyçare. Kështu reforma ka prekur shefat e komisariateve 1, 2, 3, 4 dhe 6. Gjithashtu dhe komisariatin e qytetit të Kavajës. Sa i përket emrave, janë larguar nga detyra Nazmi Shuli, shefi komisariatit nr. 1, dhe në vend të tij ka ardhur Ardion Duka. Dritan Dorda zëvendësohet në detyrën e shefit të komisariatit nr. 2 nga Ilir Proda. Alfred Njumani ikën nga komisariati nr. 3 dhe pozicionin e tij e merr Landi Laska. Ndërkaq nga detyra është larguar dhe Gazmend Hamitaj, deri sot drejtuesi i komisariatit nr. 4 dhe vendin e tij e zë Alban Ahmetaj. I vetmi komisariat që ka mbetur pa u prekur është ai nr. 5. Detyrën e shefit të tij vazhdon ta mbajë Fatmir Leshi. Ndërsa në komisariatin nr. 6 emërohet Altin Shehu duke zëvendësuar Sejfulla Metkon. Shefi komisariatit të Kavajës vendoset Besmir Çebini, duke larguar nga funksioni Urim Regjepin. Ndryshimet kanë prekur edhe disa komisar në rrethe. Është larguar shefi komisariatit të Lezhës Blerim Berbati, në vend të tij është emëruar Elton Alushi. Në Gjirokastër është larguar shefi komisariatit Xhemil Biraçi dhe është emëruar Alfred Çepe. Është larguar nga detyra dhe shefi sektorit kundërkrimit financiar në policinë e Tiranës, Arjan Hoxha.